për 5-10, 10, një lagje, një lagje e jetë dhe një lagje më e bukura pa diskutim, sepse është e gjitha ndërtuar nga hiqi, me hapsira, me të gjitha gjërat që do vazhdojmë të ndërtojmë rreth rrotull, kopshtet që në shëndetësore, shkollën, një myti e Arabari, më myti. Shko shife, se edhe unë e myta, ha? Shko shife. Brother, ha? Dutinat janë nga fundi.